Fusë pjesë koleksionit të ri. Kanita duke si një zidëllonjë e vogël në mes të skenës. Pandesysh kjo puna e fëmive, kanë ca sekretet të mdhe fëmijët. Si shkëlqem Pandi, shisa i lumë tërgjë është, është i gëzuar, i knaqër. E ke vërë Pandin që të djetë shumë javë antazhuar në të garë prej teja. Tuna! Jam edhe i po të bashkan gjitëm, jam edhe unë shumë krenare me Kanitën, sepse e kam vendase. Edhe mundohem që ta kuptoj si mundet një vajzë nëndjeqare të këndon për dashurin me kaq emocion të madhë. Kjo është për të admiru, sinqerisht. Do shta e vetë një gjë që mungoj ajo që këtë javë për mua Kanita nuk e solli në shkëlqimin 100%. Është tonaliteti këngës që si pas mendimit tim, Pandi, duhet ishte ndoshta për gjysë toni pak më e lartë që t'ja jepte mundësin Kanitës të interpretoj në maksimumin e saj si që din ajo. Edhe si që nga ka dëshmuar shumë herë. Kanita! Si e ka emrin mami jotë, Kanita? Fati? Fati, apo jo? Fatime. Fatime, se i themi Fati të gjithë neve. Kjo se kur është vajza Adel, na vjen kesh, po kjo është vajza Adel. Pasarë se edhej Adel. Mami jotë që vjen të zbashku me babin, gjdo të shtunë dhe ikin të djelen pas mesnate drejt shkupit. Falemderit shumë që na keni besuar vajzën. Ne kemi gjithë pak vajzën tonë Kanitën këtu. Soni! Në fakt sa erdel Kanita në skenë, mundohem që të vë edhe vetën në vëndin e saj, të shohë dhe të përceptoj gjërat me sytë e saj, sepse ajo është një vajzë e vogël,
Dhe normalisht që nuk I percepton gjërat ashtu sikur se edhe një konkurent më I rritur se ajo. Dhe mundohem në fakt të shikoj me sytë e saj ethet e garës, pavarësisht se e vogël, edhe kënaqësinë që merr nga gjithë kjo mund të them aventurë X-faktoriane. Ishte një material mjaft I zgjedhur, mjaft I mirë, një ndër këngët më të bukura të Adele. Jam edhe unë dakord në fakt që rritja e saj si nivel sonte ishte gjatë modulacionit ku edhe vetë kënga rritet në tonalitet pasi edhe Kanita duke qenë e vogël në moshë tendencën e ka për të kënduar lart. Megjithatë ajo këndoi me mjaft pikuri sonte. Alban Besoj nuk do ma priste kur mendja kur e pash për herë të parë në audicionin e parë Kanitën se mund të arrinte deri këtu. Kështu që kur e mendoj kështu me gjakëtësi është me vërtet një surprizë dhe ajo dal nga dal e urtë e heshtur arriti deri në natën e 13 dhe ky është një sukses shumë I madh për një vajzë në këtë moshë. Në lidhje me performancën ishte një këngë shumë e bukur e përshtatshme për vokalin e Kanitës. Nuk e di, ndoshta mund të qëndroj ky fakti që mund ta këndonte edhe pak më lart dhe mund të kishte më shumë shpërthim, po pavarësisht kësaj mua m'pëlqeu dhe vërtoi emocion, ishte sakt, e këndoi me teknikën e dur dhe nuk mungoi asgjë në këtë performancë. Bravo Kanita, bravo. Pandi. Kanita është E dëgjoj si thot Kanita, mos thoni Kanita, thot Pandi, Pandi. E fundit e grupit No Limit. E fundit e Mohikanëve që lufton. Në fakt më vin shumë krahasime për Kanitën. Është si ai diamant I vogël për edicionin e dytë X Factor. Që jep shumë shkëlqim. Por tamam, ajo që më vjen ndër mend është që është një gladiatore e vërtet. Gladiatore që lufton me të rriturit dhe u bën 12 javë garë dhe audicionet që ajo I ka përballuar me sukses si një I rritur. Mbase mund të jetë ndonjë që e kërkon Kanitën si bëhet ajo shenja në arenat e gladiatorëve. Kështu, po. Asnjëherë Kanita e meriton që t'jetë deri në fund të X-faktorit, prandaj, si që keni mbështetur, unë I bëj thirrje publiku ta mbështesi që ta çojmë atë deri në finale. Kanita, ku do t'ja dhurojmë neve këtë shallin? Ku do t'ja dhurosh, si mendon? Pa tjetër që Pandit. Është pak shall grash dhe vajzash, po shko vendosja Pandit. Që ta ketë kujtim nga të ju, ndërkohë vazhdoni votoni për Kanitën. Do I shkonte më shumë erës. Po e marr me vete, po për momentin po ja jap mamit tunës. Votoni Kanitën atëherë, X hapësir Kanita, celularët në duar ju që mendoni që ajo duhet të ngjisë një shkallë më tepër dhe duhet të vazhdojë edhe një episod tjetër në X Factor. Ose edhe me celularën e përmjet teknologjisë 3G, kush ka internet, letë shtyp tani tek sondazhi online, emrin Kanita për të dhënë një vot më shumë, që do të ndihmonte pozicionimin e saj në renditjen përfundimtare. Kanita, shumë sukseset I e frymëzim për shumë bashkëmshatarë të gjeneratës tënde dhe më tej. Bravo, Zemur.